imazh i merituar, Luis Eli zbulon detajin e pjes energjike që do të ketë në dorë gjithë Shqipëria. Tashmë si që treguan Luis Eli, do të jetë imazhi kryesor i pjes Golden Eagle. Po, e të gjuat shumë mirë. Po kur themi imazhi kryesor, nuk do të jetë vetëm imazhi kryesor në reklama, por do të jetë dhe imazhi kryesor në kanaçen e Golden Eagle. Shumë persona që do të kenë këtë pije në dorën e tyre, pa diskutim do të kenë dhe imazhin e Luis Elit. Aja ka treguar sot për herë të parë duke treguar kështu pijen energjike të re, kanaçet e reja që do të importohen dhe do të shiten. Pa diskutim ai tregoi edhe një herë tjetër se ndihet mjaft i lumtur për këtë marrëveshje të re që po krijon.